Zonja dhe zotri, ju përshëndes, unë jam Greta Duka, do t'jemi bashkë në edicion në orës 12 në TV Klan. Banorët e Himarës u janë drejtuar sot kutive të votimit për të zgjedhur kreun e ri të bashkisë mes Vangel Tavos nga socialistët dhe Petro Gjikuris të koalicionit opozitar. Procesin atje po e ndjek nga afër gazetari Enkel Xhangoli, të cilin do ta kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Enkel, të përshëndes, së pari si po ecën procesi dhe cila është pjesëmarrja në këtë zgjedhje? Po, në fakt që prej orës 7 të mëngjesit ka nisur procesi i votimit, në përgjithësi në 36 qendra të votimit ka vijuar një proces votimi disi normal dhe duhet të thënë fakt disi normal për shkak se në një nga qendrat e votimit në fshatin në Himar fshat në fakt ka patur një problematik që në fakt nuk lidhet me anën teknike për sa i përket përgatitjes së zgjedhjeve, por për shkak se shumë persona në fakt janë paraqitur me kartë identiteti të cilat kanë skaduar, por rreth në fakt sipas informacioneve rreth 200 persona nuk janë lejuar që të votojnë për shkak të kartës së identitetit të skaduar dhe në fakt pikërisht për shkak të kësaj le të themi problematike ka patur edhe një lloj kaosi në qendrën e votimit, por pavarësisht kësaj procesi i votimit ka vijuar normalisht, pra duke mos lejuar personat që kishin kartën e identitetit të skaduar, por duke vijuar me personat e tjerë nëpërmjet procesit të identifikimit elektronik, ku dhe qytetarët vendosin dhe shenjën e gishtave për të shmangur çdo lloj le të themi incidenti apo çdo lloj abuzimi ku një qytetar mund të votojë më shumë se një herë. Në ndërkohë në qendrat e votimit të tjera ka vijuar procesi i votimit normalisht, janë hapur siç e theksova pikërisht në orën 7, siç edhe parashikohet që nga ana e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve dhe do të mbyllen në orën 19:00. Por pikërisht për shkak të problemit të vetëm le të themi të kartave të identitetit, pra të kartave të skaduara të identitetit, ka patur dhe një deklaratë dhe kryetari në detyrë i Bashkisë së Himarës Arçile Bollano, i cili në fakt e konstaton këtë lloj problematike dhe në fakt kërkon dhe nga ana e institucioneve që të japin zgjidhje dhe të lejojnë qytetarët që të votojnë në Himar fshat, por për më shumë ndjekim në deklaratën e kryetarit në detyrë të Himarës. Me sa vëmë rrë, këtu ka shumë persona që janë me kartat të skaduara dhe insistojnë që të votojnë me kartë, në një moment që ligji nuk e lejon. Edhe nga kjo çështje është krijuar një konfuz, ku kemi lajmëruar KQS-n të vi për të zgjidhur këtë ngarkim. Ligji e thotë qartë që me kartat të skaduara nuk mund të votojë asnjë person, s'ka rëndësi kujt janë. Dhe pasaporta duhet të jetë të mësë këtë skaduar se afat, po të pjetë i rekuve votojnë, s'ka për asim problem. Enkel, po mesajet e kandidatëve të cilët kanë dhënë në përgarën e sot me cilët kanë qënë pasi kanë votuar në qëndrat e tyra? Po, edhe kandidatët të cilët rivalët më sakt të cilët luftojnë për kreun e Bashkisë së Himarës si Vangel Tavo apo dhe Petro Gjikuria kanë votuar pothuajse njëkohësisht, por në vende të ndryshme. Zoti Tavo ka votuar në palas, ndërkohë që zoti Gjikuria ka votuar në dhërmik. Por pasi votuan së bashku me familjarët e tyre, patën dhe një mesazh për qytetarët ku kërkuan që të dalin masivisht në zgjedhje dhe sigurisht duke shprehur bindjen se cili prej tyre përfitore në këto zgjedhje. Por gjithashtu në fakt edhe ata konstatuan për sa i përket problemit të kartave të identitetit si nga ana e zotit Tavo, por po ashtu edhe nga zoti Gjikuria, i cili në fakt ky fundit theksoi se qytetarët më përpara kanë aplikuar për të rinovuar kartën e identitetit, por sipas tij janë bërë ndarje mes demokratëve dhe socialistëve, pra duke thënë se demokratëve kërkon 2 javë kohë për të dalë kartën e identitetit, ndërkohë sipas tij gjithmonë socialistët kanë dalë kartën e identitetit brenda 24
orëve. Ndërkohë nga ana tjetër, zoti Tavo përveç mesazheve duke kërkuar qytetarëve sigurisht dalje masive në këtë votime, gjithashtu theksoi se nuk është kompetenca e tij që të komentojë dhe të flasë për sa i përket kësaj problematike, pasi ka institucione të tjera. Por në fakt edhe Komisioni Qendror i Zgjedhjeve shprehur se nuk është kompetenca e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për sa i përket problematikës me kartat e identitetit të skaduara, pasi duhet sigurisht një vërtetim ose një urdhër nga Ministria e Brendshme, e cila siç ka bërë në zgjedhjet e shkuara i ka lejuar ata qytetarë që ka patur kartë pa. Identitetit të skaduara Enkel, për votime. Për më shumë doja të ndiqnim edhe po prononcimet e dy kandidatëve në garë, zoti Tavo dhe zoti Gjikuria. E ndjekim. Procesi deri tani ka qenë shumë i qetë. Uroj që të vazhdoj pra deri në momentin e fundit të votimit qetësia, ashtu sikur se kam bizotruar e njëjta qetësi edhe gjatë fushatës elektorale. Bëj thirrje gjithë Imariotëve, gjithë banorëve të bashkisë Imarës të dalin masivisht në votime, të votojnë projektin më të mirë, alternativën më të mirë për Imarën, për Imariotët, kudo që ndodhen. Tani kjo është një ditë feste, le ta festojmë të gjithë bashkë, është ditë e demokracisë. Uroj gjithë pa shatat e mi të shkojnë në kutit e votimi, të votojnë, të fitojnë me i mirin, të fitojnë demokracia. Enkel, edhe një pyetje të fundit, kur pritet të dalin rezultatet? Në fakt procesi i votimit përfundon në orën 19:00, sigurisht do të pritet dhe grumbullimi i kutive të votimit nga të gjitha zonat të bashkisë së Imarës, pasi do të ketë vetëm një KZZ për të numëruar kutitë të votimit. Pritet që të paktën në orën 19:00 të mbyllë procesi votimit dhe rreth orës 21 apo 22 të nisi dhe procesi i numërimit, dhe me shumë gjasa në orët e para të mëngjesit mund të kemi rezultate për sa i përket fituesit të paktën të bashkisë Imarës, por sigurisht kjo mbetet në dorën e komisionerëve se si do të vijojë procesi, me çfarë ritmi do të vijojë procesi i numërimit. Enkel, të falenderoj për detajet. Ne lëm pas zgjedhjet në Himar, do të ndalemi në të tjera zhvillime të këtij edicioni informativ për të garantuar sigurinë e pushuesve në të gjithë vijën bregdetare. Policia është duke mbajtur nën monitorim mjetet lundruese. Megjithatë, drejtues të uniformave blu thonë se problem mbetet kufizimi i zonave të notimit. Jemi në pikun e sezonit turistik dhe këtu në bregdetin e Durrësit vjet re një rritje ndjeshme e përdorimit të mjeteve lundruese. Nisur nga kjo, policia kufitare e këtij qarku ka rritur prezencën e saj në det, duke patur në fokus garantimin e sigurisë së pushuesve, si dhe zbatimin e perimetrit të sigurisë nga përdoruesit e mjeteve lundruese. Fokusi ka qenë tek dokumentacioni, zbatimi rregullave të lundrimit dhe respektimi i zonave të sigurisë. Por cilët janë kategoritë e drejtuesve të mjeteve lëndruese që përbëjnë në rrezik për sigurinë e pushuesve? Përdorësit privat, të cilët vjen një ditë ose dy herë në vit, dhe ai ndoshta edhe nga mosnjohja e mirë e akteve ligjore, e detyrimeve që ka për të respektuar korridoret e hyrje e daljeve, për të respektuar distancën nga lundrimi. Sipas shefit të stacionit të policisë kufitare Spille, shkak për shkeljet e vazhdueshme nga ana e përdoruesve të mjeteve lundruese vetjake, bëhet mungesa e kufizimit të zonës së notimit. Një pjesë e subjekteve të cilat e kanë marrë të drejtën e ushtrimit të stacionit plazhit nuk kanë kryer kufizimin e zonave të notimit, dhe në këtë kuadër shpeshherë ndodh që edhe drejtuesit e mjeteve lundruese nuk e kanë qartë në cilën zonë janë duke lundruar. Vetëm përgjatë këti viti, në të gjithë vijën bregdetare që mbulon policia kufitare Durrës, ku përfshihen plazhi i Shëngjinit, Spilleja, Durrësi, Divjaka, janë ndërmarrë 71 masa administrative, vlera e të cilave arrin deri në 100.000 lekë secila. Një nga plazhet ende të paprekura nga ndërtimet është ai i Vajinit në Lezhë dhe që po një gjithjem shumë vizitor. Ujë i pastër dhe qetësia vlerësohet më shumë nga pushuesit. Vetëm 10 minuta larg Lezhës ndodhet plazhi i Vajinit, ende i pashfrytzuar, me një peizazh fantastik dhe ujë të pastër. Mes rrjedhjes së drinjit dhe matit, Vajini vjen të jetë ende një plazh i virgjër,
rrethuar nga lagunat Kune e Vajinetale. Kjo zonë ofron mundësi të shumta për të eksploruar natyren. Pushuesit janë kryesisht banorë të zonave përreth, të cilët e frekuentojnë këtë plazh për veçantinë që ai ofron dhe hapësirat e mëdha publike. Jetoj në Londër, po jam këtu nga Ishulli. Shumë e bukur, shumë e pastër, natyra është e mrekullueshme, është një zonë që duhet mbrojtur shumë. Plazh i bukur, i qetë, me natyrë, i pastër. Shumë i lezetshëm, i përshtatshëm dhe për familjar. Ka një rër të pastër që është shumë kurative me shumë jod. Distanca e shkurtër që ka me qytetin e Lezhës, rruga e rikonstruktuar dhe mungesa e trafikut e bëjnë edhe më tërheqës këtë bregdet. Rruga nuk ishte e keqe, edhe pastërti dhe plazhi pa shfrytzuar. Plazhi i Vajinit në Lezhë që shtrihet mes atij të Kunes dhe Tales, me qetësinë që të ofron dhe hapësirën e bollshme për plazh publik. Ka shtuar interesin e pushuesve, numri të cilëve sa vjen dhe po rritet. Sa ka që ditët e nxehta kanë shtuar edhe pacientët me probleme me lëkurën, mjekët thonë se më të përhapura problemet janë tek të rinj, pasi të moshuarit tregohen më të kujdesshëm. Temperaturat e larta të kësaj vere kanë shtuar rastet e pacientëve me probleme në lëkurë. Dermatologja Rozana Çela thotë se kryesojnë djegit e lëkurës, si dhe infeksionet bakteriale dhe mykotike. Si vjet problematikat e lëkurës janë në rritje, edhe për vetë faktin se inceti këtë vit ka qenë më i shprehur dhe rastet kanë qenë gati 30-40 vizita në ditë. Nga problematikat më të shpeshta në këtë periudhë janë djegjet nga dielli. Ndërsa rastet me infeksionin në lëkurë sipas mjekes vijnë kryesisht nga pacientë që kanë frekuentuar pishinat. Infeksionet nga plazhi janë më të pakta, kryesisht këto infeksione merren nga pishinat. Pishinat janë burimi kryesor. Më problematike janë grup moshat e reja. Unë do thosha janë kryesisht moshat nga 17 deri në 35-40, janë më të ekspozuar ndaj temperaturave të larta. Për të mbrojtur lëkurën, rekomandohet që të shmangen rrezet e diellit përgjatë orës 10:00 me 4, ndërsa pushuesit duhet të riaplikojnë kremin e diellit me faktor të lartë mbrojtës çdo 2 orë. Shqiptarët po preferojnë gjithmonë më shumë që pagesat e faturave në dyqane dhe restorante t'i bëjnë me karta. Shoqata e bankave raporton se gjatë vitit 2023 numri kartave në përdorim u rrit me 7.1%. Numri i kartave bankare në tregun shqiptar ka një rritje të fortë gjatë viteve të fundit, por pjesa më e madhe e tyre vijon të përdoret vetëm për të tërhequr pagën, sipas të dhënave nga Shoqata Shqiptare e Bankave. Vitin që lan pas, tregu i kartave të kreditit shënoi rritje me 7.1% krahasuar me një vit më parë, duke arritur në afro 121.000. Rritja e përdorimit të kartave të kreditit sipas sektorit bankar lidhet edhe me fluksin e shtuar të turistëve të huaj, të cilët preferojnë pagesat me kartë dhe më pak cash, duke shtyrë dhe biznese të pranojnë pagesat me këto instrumente. Referuar të dhënave nga Banka e Shqipërisë, numri i pagesave me kartë gjatë vitit 2023 arriti në afro 3.332.000, duke shënuar një rritje me rreth 500.000 veprime më shumë se viti i kaluar. Sipas statistikave nga Banka e Shqipërisë, gjatë vitit 2023 transaksionet me kartë si pagesa tërheqje apo depozitime në pikat elektronike të shitjeve arritën në pothuajse 14.5 milion me një rritje prej 35% krahasuar me një vit më parë. Nga ana tjetër, Banka Qendrore bën të ditur se ndër faktorët e tjerë që kanë favorizuar përdorimin e këtyre instrumentave është edhe rënja e normave mesatare të interesit për kartat e kreditit. Luiza Gega nuk arriti të kualifikohet në finalen e garës së 3000 metrave me pengesa në lorat olimpike. Atletja shqiptare kaloi finishin e 9-ta në baterinë e saj me kohën 9 minuta 27 sekonda e 41 qindat. Një paraqitje e largë atyre të viteve të fundit për Gegën. Ky ishte olimpiada e tretë për 35 vjeçaren, e cila në karrierën e saj është shpallur kampione e Evropës. Për skuadrën shqiptare kanë mbetur të garojnë në Paris 2024 vetëm mundësit. Dhe kemi mbretur në fund të këti edicioni informativ. Faleminderit për vëmendjen tuaj.